balltare tjetër, ajo vin nga Tirana, shohim se kush është ajo. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë quhem Elisa Luca, vin nga Tirana, jam 11 vjeç dhe më pëlqen shumë kërcimi, prandaj kam ardhur këtu. Çfarë do na performosh? Unë sot do bëj një kërcim. Surprizë. Në rregull, e ndjekim së bashku. Faleminderit.